parlamentin është të mani së Ma, me të qyshbe, ma se që vesh njeri më përsa. Pse qysh? E, pas të shpejnë ka me të vesh. Pemi të e finë të në glau. Se qa sot e kësha bitë që e shmeti vjen me stilë. Pemi të e finë të në glau ku njufëcë. Pemi të e finë të në glau ku. Titull. 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 150, 151. Gati, problem për nga bëjmë këto vezet e pytjeve.